Po ja, me këta thej, me këtë vesh kështu, subhanallah. A pe pra nëna Ku janë rregullat fetare, ku janë rregullat kombëtare. Ani mos më prek, se subhanallah gjynah është. Që edhe pantolt kjo, këto pantolt janë për burra. Që ta Zoti s'ka folë qështu ty. A po vini mena. Njeri i pa fe, është i pa boj. Që baci ma le qfar qike, e Po vallaj, mashallah, unë e shyqyr, ka ro pishman. Na muslimant nuk jem me zveti si du. Se muslimanu, babe, babgjysh, shka na vyn feja. Përshëndetje miqtë e mi nga unë Adea. Sot kom ardhë në fshatin Mallopolc, ku kom ardhë me taku Bacin Maliq. Si që njeni edhe ju, te Baci Maliq, dush më ardhë pëthuaj se mbulu me krejt, si që po shihni edhe vetë e ka nalë ndalot hyrja me brek në shtëpi mbi moshën 10 vjeqare. E unë sot që që shkom ardhë, po limo me këtë veshje, po edhe me thoj 2 metra. Po pranë vetës se kom Doruntinën, nashta me Doruntinën kanë me mlon me hi. A Doruntinë që po thu? Po shpresojmë. Thërra. Hajde. Përshëndetje miq, se nuk i përshëndeta hiq. Të shofëm në bazë të meje, apo e len edhe Adean, për mu dihet që më len, jam e vesh me sin sën. O, ai zoti shpis! Po, hajde, hajde. Selam! A me hek dorëzën a jo? Ma Jo, mos e hek dorëzën. Jo, valla mos e hek A? A më fol pa dorëzë? Jo. Pse? Ja, do Po nuk i foli me kam, dorë. po nuk i kam edhe shumë. Ja. Kjo është E mirë ku, ja, me këta thej, me këtë vesh kështu, subhanallah. A pe pra nëna Ku janë rregullat fetare, ku janë rregullat kombëtare. Ani mos më prek, se subhanallah gjynah është, s'bën haram. Oj motra, qëre, ti mirë që kejtë të lakë të kje. Veç që fistan të shkur që shtu, do herë kanë pas do, po vje keq me thonë kush. Nuk bën me shku kështu. Që edhe pantolt kjo, këto pantolt janë për burra. Po, me ta hadarishin, ma mirë kështu se me nejtë të lakë. Ju më habit, ja kum Jo, vesh do të burrit. fistonat te i kon, ose kule, po kule mos... Që ta Zoti s'ka folë qështu ty. Te u duhet me hi me një salon, ku me ditë sa u ke pagu, mi në ishta thej. E tash te ai fejumi, a ku të martu është, unë që ditë na qysh hanë boka ta me juve, shtu, so me Oh, kon sa. oh, Baci Maliq. Baci Maliq, Po si po ka do të shëtë më ndaj Baci drejt Maliq, se... tash Ramazani kom i shkurtu. Hm? Kom i hek, tash Ramazan. Ja. A ta bëj një pyetje? Ramazan pa Ramazan nuk A ta ban bëj qysh një ka folë, pyetje, Zoti Baci qysh ka Maliq? folë, ha? Edhe A ti e- A e kishe marrë për ri? Ja, Qysh ju çfarë qike 2 metra Po e jo, mire bre, çfarë ti? Pa qetësi molla. Nuk është në pyetje madhësia bukuria, është pyetje njerëzia. A po vini mena? A, do të edhe ke marrë? Hm? Edhe A unë. marrë edhe Po, ke? po, hatri i kësaj, edhe hatri i këtij bukurueshit, hajde. Faleminderit. Baci Maliq, a pin qojnë për meja? Që baci Maliq çfarë qike, e Po, po ma vallaj, kish. mashallah. Edhe mashallah, çoja i ku. po na shërben. Unë e shyqyr, i ka ro pishman. Namazin me bon veprat e mia, Allahit i bjen kejt punë të mirë. Jo, në 70 vjet. Ti qika, 78 vjet i kom bon, maj gjon, me dy traktura i punoj tukat. Hajtë gjon qiftat e me. Këtë rrinë kafe s'në dalin hiq lot. Unë ka majt namazi. Se namazi përveç ibadet Zoti që i bën, është edhe fiskulturë. 5 herë në ditë mu pastru, 5 herë në ditë lëvizje i. Po veprat e mira do të mi bë. Se edhe në xhamin tem ka që i shkon e zvyn se në shtëpi unë do. Nuk bën. Na muslimant nuk jem me zveti si duhet. Se muslimanu babe babgjysh, shka na vyn feja. Njeri i pa fe është i pa boj. S'din me dishta dheu. E njeri që ka fe, e beson Zotin pa e poj, beson pejgamberin alejhi selam n'bazë të librit shenjt Kuranit, ai është edhe atdhetar. Edhe me dek fyt për fyt me okupator, ai shkon shehit. A nuk bën namaz, dhe sa du se është... A mo Baci Maliq, ka plot njerëz që nuk bojnë namaz, po bojnë veprat mira. A, po. Ju nimojnë familje. Po. A duhet? Po, hajde. Çelësi i derës xhenetit, çelësi gjithë të mira në këtë jetë edhe në ahiret, është namazi dhe veprat e mira. Të dyja të jenë të lidhta ngushtë. A në qoftë se s'ban vepra, në qoftë se s'ban namaz dhe veprat mira, duje babën e nonën sa dush, mirë bën diçka, po nuk je aty ku me arrit kulmin. Faleminderit shumë. E ai pina sa çoja se na u ftofën. Po valla, po që kja e la qojnë se unë për veti... Hajde po i pina çoja. Baci Maliq, atë përshëndesëm. Po shëndetëm, po jo, pa dorë dhe diu. Po s'kam dorëza, më hupi njona. Ki. Edhe verës nërës me moth me vesh dorëza. Ku qa ishe boti? Ja pa dorëza ju. E pse se ke ndru tashti se jemi në sezon dimrit? Ku të vjen njeri pa brekë? Ja, ja ko, qëre kjo, për pak i ka vesh çerapat të ka ka kontor, ma zë ma keq. Ka marrë shumë mesazhe, qysh ke thonë pa brekë. Po thash ai e ka të shkrume ashtu pa brekë, unë s'muj me ndryshu. Shorce Po kishe. vëlla, do, do më kundërshteshin, po tash ka marrë shumë se vërtet. Po. Nuk bën me hi muslimon, muslimon shqiptarit të shqiptarit. Edhe dorën, femnës m'ja prek, që nuk bjen, unë e kum lexu vetë thot, me baskim shoj kreston me ma mirë se me anë dorës femnës që nuk bjen. Jam caktume. E ty ditën e mirë se kam. Faleminderit. Faleminderit Ditën e mirë. Ditën e mirë. Me dorëza. Faleminderit. Faleminderit shumë, çdo të mirë. Po edhe dua sa jena kohën e dënë, e jo me dallavere me rren. S'do kush me të po mirë, veç me të po keq e ma keq. Jo vallahi edhe ja du edhe ma des. Edhe i modhi në Gjermani, i modhi ka bo do vjetë, s'po dhe më martue. E, a e kishe pranu me marrë që ky të huj, nusën e huj, Jo. që ky djalë. Jo, me qef jo. Këta e kam kolegë të punës. Qysh po kalojnë kolegët e punës? Vallahi mirë tash jem pensionera. Pensionera. Pensioner ky, pensioner une. A jeni bo edhe dosta tash? Po edhe dua sa jena kohën e dënë, po dhe shoqnia atëherë të ku ma ndryshe. Qysh u konë atëherë? Atëherë u konë shoqni, shoqni që duhet me vend. E jo me dallavere, me rren. E tash, Po me vend, tash me dallavere. tash interesi ka prish Interesi gjinjen i ka prish. mes veti. S'do kush me të po mirë, veç me të po keq e ma keq. Mirë, ti shokën e paske po më duket që po ta doj ka të mirë. Jo vallahi edhe ja du edhe ma des, se kena hongër qysh me thonë sahan. I keni ndo bashkë çdo sen. Po vallahi çdo sa një sahan kena hongër. Ata ka prish qefin najherë. Kur, kur, heq. E, ka bo nervoz. e. Ky është dikun 82 vjeçar, unë gati 70. 69, edhe që tu takum, qash dashni edhe kena qu në mes veti bukur e mirë që duhet. Edhe mos e një Edhe prish. mo, ka gjani kohës që kena po veç si u po më që tash, u knaqëm. Edhe dilli po nxenë ku, ashtu që zotit e mirë, Qysh mi bo edhe tjerë si jo që shtë. a, ko gjashtirë, se i ka rrok interesi, i ka rrok dallaverja, si ma shkurt. E të jo interes në kohë, Jo, që s'ka jo, jo, pas. të na s'ka interes. Nëse o bukë e kena do bashkë. Vallaj, halal ju koft. E kena pas kuzhinën e përbashkë Rroll ka si të mirë. Rroll ka. E apo më tregon pak qysh e sheh ti jetesën në vendin tonë. Vendin tonë të natë mirat i ka qu zoti. Ma mirë kur së konë. Po dashmi në mës veti s'ka. Edhe në mes familjes, e je ma larg jo. Po në mes të familjes. Apo dihet sot kush është komandanti ai zoti i shtëpisë? Jo, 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 sot nuk dihet. A kush e i modhi, a kush e i vogli, a sot nuk dihet. Se më marrë Kështu që zotit mue, me ka qu zoti, i kom 5 djem e një vajzë. Pas mi e gjatë. E kanë marrë këshillën e shtetit gjerman. Edukatën e mirë e kanë.